Vazhdon lufta kundër stuhive të mëdha me zjarret në vend. Gjatë ditës së mërkur u regjistruan 18 vatra aktive në vend. Gjendje më alarmante mbetet në Malin Serta, Ograzhden dhe Novosel. Flakat aty asesi nuk mund të vijnë nën kontroll dhe të shuan në tërësi edhe pse mbi topo intervenon me gjithë mekanizmin e mundshëm për shuarjen e zjarreve nga ajri dhe toka. Në shuarjen e këtyre zjarreve do të bashkangjiten edhe dy aeroplanet e Romanis, Spartaku dhe Herkuli, të cilët kanë kapacitet të madh të hedhjes së ujit mbi këto vatra. 4 helikopter. 4 helikopter, 2 prej të cilave të policisë dhe 2 të armatës fluturuan drejt malit Serta, respektivisht në fshatin Kalanjev në rajonin e Radovishit. Në territorin e Gjevgjelis mbi fshatin Negorc kemi dërguar 2 helikopter sloven, ndërsa në komunën e Novoselës në malin Ograzhden dërguam 1 helikopter të mall turk dhe 1 serb me 5 ton ujë, po për shkak të situatës kritike me zjarret në rajonin e Radovishit, një prej tyre e ridërguam aty. Për shkak të zjarrit të madh në Malin Serta, tërësisht u mbylli për qarkullim rruga rajonale Negotin Shtip. Kryetari i komunës së Negotinës Goran Stojanov thotë se situata me zjarret bëhet gjithnjë më kritike. Flak të mëdha vazhdojnë të shkrumbojnë pasuritë pijore dhe t'i parafronin edhe më shumë lagje së shtëpizave. Pozhërot që shtoja zafati planinën të Serta se ushte aktiven. Zjarret që kapluan Malin Serta janë ende aktive dhe janë me tendencë për t'u përhapur edhe në më shumë lokacione të tjera. Situata bëhet alarmante dhe kritike, duke paraqitur rrezik, ato përhapen edhe në vendbanimin Kalanjev, ku përsëri po aktivizojnë vatrat. Për momentin mbi këto vatra veprojnë helikopterët nga jashtë, ndërsa ne vazhdojmë të qëndrojmë dhe të vëzhgojmë situatën. Për dallim nga situata me zjarret në Malin Serta, ekipet e përbashkëta të zjarfikësve me ndihmën e aeroplaneve dhe helikoptereve mbrëmë arritën të shuan të gjitha vatrat e përhapura në manastir. Pavarësisht kësaj, ankthi dhe frika janë të mëdha mos ato përhapen përsëri. Për çështje sigurie, ekipet e përbashkëta të zjarfikësve vazhdojnë të qëndrojnë dhe të bykqyrin terrenin. Falëndihmës nga ajri, gjatë orëve të natës arritëm t'i vëmë nën kontroll zjarret e përhapura në këtë rajon, ndërsa në orët e sotme të mëngjesit bëjmë vetëm shuarjen e plotë vatrave të lokalizuara. Ne vazhdojmë të qëndrojmë dhe të kontrollojmë gjithë terrenin këtu. Kemi ekipe të mjaftueshme dhe tani për tani situata me zjarret është e qetë. Ekipet e zjarfikseve po punojnë edhe në shuarjen e zjarreve në rrethinën e Shkupit, respektivisht po intervenojnë mbi vatra të një fushë në afërsitë të komunës së Zelenikovës. Po ashtu ekipe intervenojnë edhe mbi disa zjarre në afërsitë të fshatit Cernilisht në qytetin e Prilepit, të cilat 4 herë me radhë u shuan dhe rindezën përsëri. Deri në këto momente ende nuk është përllogaritur se sa është dëmi material nga këto zjarre. Ajo që parafërsisht dihet është se mbi 300 hektar pyje malore është shkrumbuar vetëm në Malin Serta, ndërsa autoritetet e vendit supozojnë se faktori njeriu është shkak i shpërthimit paraprak të këtyre zjarreve.